Me Flan Shaba i këndon Bora Zemanit, këngën e Lady Anës, madje e poston edhe në rrjetet sociale. Bora Zemani e bukur sikur Zana, ka shkruar Me Vlani. Titulli mbi shkrimit të fotos ka qenë pikërisht ky. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Me Vlani siç duket vazhdon të ketë ende thumba për Ledianën dhe ato i ka akumuluar të gjitha për t'i thënë ditën e sotme në emisionin e dashurisë, pikërisht ku ata të dy u njohën. Ai ditën e sotme është i ftuar dhe sigurisht i ka kënduar këngën e dashurisë që i dedikohej Ledianës i ja ka kushtuar kësaj radhe moderatore së emisionit, Bora Zemani. Si do të ndihet Lediana kur ta shoh këtë video? Mbetet për të parë.